Partia Socialiste kremtoi 34 vjetorin e themelimit në një festë që bëri bashkë në Selinë Roz, jo vetëm gjeneratën e re të Partisë Socialiste, por edhe senatorët e vjetër, si Ethem Ruka, Gram Mozuruçi apo Arta Dade. Një festë që për kryesocialistin Edi Rama ka një kuptim të veçantë, pas mbështetjes që shqiptarët i dhanë në 11 maj për një mandat të 4 qeverisës. Ditëlindjen europiane të Partisë Socialiste, kryeministri e sheh jo vetëm si një fitore të jashtëzakonshme, por si një mandat besimi për të udhëhequr vendin drejt Bashkimit Evropian. Përgjegjësisë që i besuan shqiptarët, kryeministri Rama thotë se nuk i trembet, i vetëdijshëm që shumë gjëra duhen bërë më mirë, me synimin e vetëm integrimin e Shqipërisë të Bashkimin Evropian brenda kësaj dekade. U mishërua si rezultat një mbështetje më të madhe se asnjëherë tjetër për Partitë Socialiste. Dhe padyshim që ne nuk i jemi frikur edhe sigurisht nuk jemi shmangur asnjëherë përgjegjësive që vijnë me fitoret, dhe kjo unë besoj se është arsyeja kryesore pse ne nuk lodhemi së fituari, pasi nuk lodhemi së ngarkuari veten me përgjegjësi dhe së reflektuari mbi çfarë mund të bëjmë më mirë. E natyrisht që shumë gjëra duhen bërë me patjetër më mirë në kushtet kur kjo fitore është e lidhur me një mandat besimi të jashtëzakonshëm për të udhëhequr vendin dhe për të antarësuar Shqipërinë në Bashkimin Evropian brenda kësaj dekade. Nuk ka arsye më të fortë dhe nuk ka edhe domethënie më të madhe lidhur me përgjegjësinë se sa ky objektiv, i cili është një objektiv sa i arritshëm, aq edhe tejet i vështirë për t'u arritur. Është një objektiv sa i afërt, aq edhe jashtëzakonisht i lidhur me sa shpejt ne do jemi në gjendje të përmirësojmë çka duhet përmirësuar dhe të përmbushim çka duhet përmbushur. Për deputetët e rinj të zgjedhur më 11 maj e ka një mesazh. Si rezultat i mirë organizimit në të gjithë territorin dhe si rezultat i një betejë të bërë me shumë përkushtim në të gjithë territorin, kemi po ashtu edhe një skuadër mbështetëse jashtëzakonisht premtuese në të gjitha njësitë administrative dhe në të gjitha zonat ku Partia Socialiste është angazhuar gjatë gjithë këtyre muajve në mbështetje të grupeve të kandidatëve për deputet. Dhe patjetër që vlera kryesore e kësaj skuadre mbështetëse janë burimet e veta njerëzore, ku ne do të duhet të qëmtojmë me kujdes për të identifikuar më të mirët e mundshëm dhe për t'i ngarkuar me përgjegjësi në një proces që do të kërkojë shumë angazhim në të gjitha nivelet. Partia Socialiste është partia e cila ka qeverisur vendin më gjatë se çdo forcë tjetër politike në 34 vite demokraci. Socialistët morën drejtimin e vendit nga 1997 deri në vitin 2005 për 8 vite. Partia Socialiste u rikthye në pushtet në 2013 me në krye Edi Ramën, i cili qeveris prej 12 vitesh vendin, ndërsa më 11 maj mori edhe mandatin e 4 qeverisës dhe besimin për të drejtuar vendin deri në 2029. Në 34 vite demokraci, socialistët e kanë qeverisur vendin për 20 vite.